Impuluar me male, derisa rrethon liçenin, fshati Orllan konsiderohet ndër më i veçantë në territorin e komunës së Podujevës. Pavarësisht natyrës mahnitëse infrastrukturës dhe disa institucioneve, Orllani nuk po i shpëton braktisjes nga banorët. Ndryshimet në këtë fshat, vit pas viti i ka përjetuar Gani Haliti, tashmë 70 vjeçar. Buz liçenit, në najrin e pasër të pishave, Gani u kujton fëmirin e ti. Ku i mallëngjyer, thot se ka vetëm një kujtim që i bie ndërmend nga nëna e ti. Nonën e kom pas pe Grashitë në Prishtinë, 5000 me kon 3 motra, 2 vllazni. Nona motrën madh vojnën e ka dhënë djep, matë modhën e kemi dhënë 12 vjetë, që ka dhënë. Edhe dek, baba s'u martu më kur heq, edhe që ashtë motrat kanë gatua, e modhja martua, e dyta i bone vjetë më martua, dherë që u bone anë rrita më martua, e s'u martu heq. Ta ne jo martua shkenë Prishtinë, unë jo martua. Kejtë e moj me një herë, me baba një me shku pej këtu që të kërë konë, të kërë konë sa dhe. U konë u dhe kësa dhe mjë dhe liceani, e dashëm të zhiti për më të atje, me kije, me kërë, me shku në Prishtinë të dojtë, në Grashtitë. Atër konë Grashtitë Prishtinë, këtu e dhe zhani e me shku e komë. Që atër e mojë nërë me në posë njëre, në mundën, se gjo. Pa e zhoja për në të ore, djetë, të re. Aja konë Grashtitë, Prishtinë, pej Prishtinë, të më vërtu me bobën tem, apo njën. Ka lo, ka spelo, ka moj gjo, ka mjil, ka për të mërë ketë me krovë dhe këtu njerë kanë marrua, jo qeropa, jo gjampire, jo... Ka të nore, zopi. Po, u ku një farë jetë. E sa i përket babajt, Gani u thot sa i ka qenë mjaft i rrept. Bo, bërë me mirë, kun posë, po kun pak nervës. Se kun pak, s'kemi gozuet, cik me bo. Ajë dhe lëvire s'ka ndeshtë. Qështu, me bo probleme. Ja. Vesh një të kakshu që shtu e ke ditë mirë që ja gabove, ja nalu. Shilë, më ka thonë shilë. Po në ha probleme nuk duhe. Hajni, flishni, nuk duhe. Tri mëte e në rritë, pa asë një gabim, pa asë një minus, jënë martua, tri jatë. E Ganiu kujton edhe kohën si 18 vjeqarë që u martua. A i thot se asë njëherë nuk kam pasur probleme si qift. Madje, a i thot se gruaja ti ka qenë aqë zonja sa prej punëve të saj me bilmet në të kaluarën kanë fituar shumë të maj me parash. Jo, vëllohë me mësit se kom gjithë asë kur, po se kom dhejë që a ditë që orë me kërtë kuqë, me kërë me kualë, me traktora, din, që në konë ta kërëtim ljuta. E që ashtu? Sot për një edhe për rrimë të, edhe për redytrujet me të, edhe për merë, edhe për prishën. Që ashtu? Unë e problem s'kom posë kur heqë. Asë me thmi, asë me bob, asë me musafer, asë me qëmënë, me fjënë dhe në fjënë, ma ka rrujtë shpinë si ku dhijë dhe që është. Po nënë, apo një neje halash, ndimi, shami, jo, salama di këtë më dole më diriguë në për, a për njën, ti bërë në sopë, 7 co për lëpi këmë posë ma shlufte. Këti kam jelë me dërë, dhe që këmë lëmë masinën, e kashi tomel, e djath, e mozë, që bërë në sopë zdo mujë në dirke ka 300-400 euro. Edhe hongësha vetë me thmi këtë, këmë të qka desha. Qështu. Të ne kanë marru gjampira mikrobës, a gjilpon, a tja, ta shpishe vetë. Ujtë e volë, rryma po, shpariti po, për njën e jo, jënë desene ta shumë ma letën. Mirë po sot Ganiu nuk duke të jetë edhe aq i kënaqur me jetën dhe shoqërinë. Lezet ka pasur të njërë më shumë, se kur e shku musafir dikun, ta ka qitë një kredon të grytë, ta ka qitë saba një shërbet me shiqere, e ke qunë honë, unë ka qitë shërbet saba, unë ka qitë kredon të grytë. Sot dja prej një këngjë a qëtë nuk thëtë zotë e lotë bërqet, jo, po thëtë vete honën e bëdenë, se s'kem na, s'kem, kur farë, vitamin është nuk jem na, pëse jemi mush haram. Hanë bukë kur nuk dhëtë bismillah. Qëhet ha bukë, nuk i doa duhet heqë, nuk dhëtë kur zotë e të folë. Po nënë me haram. Pos amunët, qëto, një vyëft, ka me ta morë. Qështu? Të një herë ku në fukare, i ka në mukatune, e ka në maru shpinë, e ka pos deken, e ka pos dreken, e ka pos që shku ka i shie, ku i shie i ka në muë. Mulje se, sëd, se aku në pola, pos amunet me të shkedë. E në këtë fshat, gjendet diçka që për banorët konsiderohet me vlerë dhe e veçantë. Në fshat, gjendet Lisi Binjak, si që quajnë fshatarët.
Ganiu me pak fjalë na tregon për historinë e këtij lise. Unë jam e lindur masi ti Bregu Çatinalt. Ne, është ulla që ka për bllot dhe për me tërgat, ulla e mosh me këtu ne që nën. E këtu i kumrujt dhat, lot, qëtu, këtu edhe këtu në shpatit. Këtu u kona i plepi atë, edhe e koni gjonë, mrena koni zgarë. Kishe mujt me hi atë, edhe më unjë 2-3 vetë, me nejtë me bulaf, jam me honër bukë të, qa që konë akolla, konë ishnu, është i fortë. Edhe atë, këtu në konë një sërbu, konë këtu, një farë gjura, e ka posha dhe të këne këta ketë të ty në, të veç e kanë shqitë. Edhe i lëshën bletë ati, edhe i ike vjen e hinë këtu në zgërët plepit. Edhe i vjen të nej, e tu të mua, për njënë mindzirë ato me tim bletën me shtinë këshqiqe, edhe mërë bletën shkon, po atë druni, edhe një i kalë të i terun, edhe u kalë. Muna me shuk, muna me shuk, heqë edhe u kalë ketë edhe urzua u asi. Kë, unë se moj men heqë, peqo moj men, peqo i këmë ujë gjonë asi, këto e moj men qështu trash. Qështu. A i ka 100 vjetë, a 150, kush nuk e din. Kë e kanë motë dikush, u konë për 4-5 vjetë e kanë motë të kula, 7 pash, qështu kolë kolë, e gjysë, është i trash. Po që kemë këpër se kësha mush të shpia me morë metrën, ja panë të liken, e me motë. Qështu. Këtu ka ne gjoja në mrezë, për fundë vetë, këpër dhe masi, rej ka që sajde, vinë hollë ku e kontrolojnë këshyrin, që si lise nuk mund me posë kërkën Kosovë. Po do të marrë me vizitue, do të marrë me shtrullën pe që aty deri qëto, për një nja. E minë unë e kosha me këshyrë, tëre. Rrymën pe orlone e për muha zëbë, edhe ko përpjet e kanë marrë të nërë me bandera mollit. E kanë lidhë rrymën, e që sot halja rrymë atere, edhe u dhe në mindreq, edhe për dhe më në mindreq këto, jo dhe mullijet mëqme, jo dhe gjamija, jo dhe ura, jo dhe shpjat mëqme që në dhe tyre. Që këtë në uda aty në konë parlament, këtë njëra në uda të më e kanë mëqme ndjedhje katuni, apo një në jo. E me mojt dhe bëmë, me mojt një farë histori, me bu një farë, pak, mus milion 30 këtë bu dollë veç, telefona. Po me në qëre, qështu konë, qëtu konë, qërë kjo, qërë farë shpije, qërë farë ure, qërë farë gjamije, qërë farë për dhe në kroni, qeshmen, për në ketë atë. E shkurt lesh në donë së përpunojnë. E derisa ditët i kalon në fshatin e ti, me punë të ndryshme, Ganiu nuk e lepa i përcjellur edhe zhvillimet politike në vend. Madje, a i ka kritika për politikanë tanë? Nuk e di. Kalaj nuk e ka. Qështu. Se ta shekta nërmi vjetu ka hidreqi. Do në burg, do nena, do kënena, dhe si e Allah e mundet. Veç, ka thonë, këtu mledhje, ka thonë këtu nere. Lutë e atrejtë botënurë, ka thonë, ka më dhezë, diku një mledhje, ka më kërësit një alti, pam, që aty ka më ka lutë e atrejtë botënurë, edhe kosh më me metë i gjollë jo. I zëti shpisë, kër i ka një zëtë të palëpë, kërë me janë gjitë komunën, që e në caba. E këshyrë si dhe alio për pridjove, që aje bolja, në gjithë e komunën që asoj. Këtu ja pëhin me pare, ja me të njëvshëm, ja me të fort, edhe që. Në anën tjetër, derisa shqetson largimi i rinis, a i prap u jep të drejt për një gjëtë të tilë. Nesë arshuën vizat. Asë një djollë të ri që të në Kosovë s'ki me posë. Këtu në Kosovë, mas lute, kanë rënua, kanë jetu e gjinja me malë. Kanë prej malë, kanë shqitë, jënë bojdore. Ta është edhe malë ju prej, që që shumë e tje, këtë malë quba, tje, këtë këtë ku konë malë malë, e kanë prej, kanë shqitë, ta është punë në kohë. Të ka mushë e reglija, firmat i kanë pshelë, edhe, që kimi thonë? Do të në shkafsh edhe më së këthëpsh. Ska që ka lipë ma. Jënë bojdje dhe të rika 30 vjetë, 40 pa martuheq. Që i ka të në mjetë qashtu fjetë, në fjetë pa i ka posë, se di sot do i ka posë 5-6 dëgujën e për teren. Ka morë madhë, ka në shqitë, në bojdori, propti ka shqitë dru, ka shqitë ljupë, ka shqitë veqë. Ka purtë, gli, qako në senë, dru, shliperat për prukët vëzit, i ka në shqitë që atë. Për e gjami që atë u konë pazari, i marshin pare që atë, deshin haqë, hangshin, pishin, paguishin bërqet shtetit, hojgjës, thmin shkollë, kur s'kanë posë problem për kuqeqë. Sëd, pishe vetë. Qmime të në shku në honë, asë ka inspeksi,
asko gjëndi, qka duhet, bo, vesh tini t'i këtu 100 euro në gjep, hajtë, hajtë, hajtë. A i nuk la pa kritikua rinin e ditëve të sotme, e kjo për disa arsye. Qysh mi mojtë e sot gruani, gruani, kur si e zotë mi mojtë veten? Pishe vetë, mas mirtja? Nuk di, mas mirtja, i lume, i lume, që su martu heq, e s'ko s'mi heq, edhe desni sa te porra. Se valohet, bilohet, për 700 mësor në Shqipni, a keni lojmet mirë për Shqipni, qashën Kosovë, po të hëpta i kanë. Të ga rinjet, shpesat i ka të hëpta. Qështë, se këtë nej ka bo 20 vjetë fëmija, u hinë punë, e ka morë rëgën, ka bo thëmi, ka bo shpi, ka qo jetë, ka posë pushimin, festen, adin, sëtë 30 vjetë, 40 vjetë, qikat pa martu heqë, djelë që ashtu. Por më ashpër, a i kritikon vajzat. Jo, ty ju më përkanë qëpë, s'pej mërë kërkurse, a i do si gërë me, do të me mojtë, qështu. Do të me bleveshen, e mothe, hene, e pine, bo njesra beba, do të me këshyre. Kur shkënër mas mirë t'ja më në din? Qyë që ja mas mirë t'i këtë në bu, ku. Po dole se në metë, të nere, mërëshin sa dhe shkinat pa martu heqë, të shen ku, bide që kjo gjura, këtu i ka poste 4 qika, të shen beten qika dhe gjurës pa martu e. Ani, e ta shen mjetë të urat, pëse qashtu? Në atë e nditën, kush nuk e di ku përshkot e këpërshkon, anë kofë, anë muzikë, anë ndete, anë rësëmës edhe, qështu, ditën e mirë. Ndete, do të me shku me burtë vetën, me shku me burtë vetën me nonë. Jo mos me ditë me kush ke heqëta, të shkoja, kush këja, me ko për rëna. Dhejtë ma betej. Jojë në vrëtë demokracia nuk e kështu, do të me martu si njeri, me martu e që me legjë, do të me martu për tonë me urahatu e me bosmi, e me boshpi, e me pos gruja fjollën fjollë, e burri burë, e mës më dollë, gruja mës më përshkevela fidon ven, nuk e di ku është heqë, burri përshkev fidon, nuk e di ku është heqë, dhe atë ma betej, po që po thome? Hej, kemi marue, të njëra të kemi marue si Grçka, për Greqin, e na. Ne jemi i në Evropë, kejtë salamadi. Ja të ma betë. Nuk e di, jo. Këtë në herë, ka pos jetë, ka pos gëzim, me nëjtë me këshi, e me dojë, e me vlo, e me mutër, e me nonë, e me më këtë. Sëtë, pisheve theshin këtë në herë, Gjermantë nuk përdojshin musafere. Na ja shkumë Gjermanëve. Qështu. Pos me qëta telefona, këtë shkojsh musafirë, veç në të telefonë që atë vërë. Tuti Ganio thot se nuk po respektohen as musafirin në mënyrë të duhur, madja i thot se edhe dasmat më nuk janë të gëzueshme si më herët. Pa e tybën, po shkojsh musafirë kërkon, heq, musafirë shpiteme jam, po hoa, po pi, po rrje, ditën e mirë, po është ndekë shkoj, dorësëm në i venë që së boqorë, pa shko se tybën shkoj kërkuna, heq, s'ki që shkon, se sot kush kështët, erë me hongërë, më bu një kohërë anë e në këtërë, s'po dojë sot musafirë, pa i firë që ta familje ngushtë, e mori në ngusën, dë në orën Vërzhan, dë në Bazlov, dë në Arlan, kush ka ngusën atë e shpia, fika dhe vetën me 2-3 kërshe. A këtë në ka posë dorë, se më ka posë njerë, të orës për të në bu, të e të në hongërë këlloqë i ngusës, të shtunën në shkua, kanë hongërë dorë kërshit, të dilën një qua kanë hongërë një shkua apet, kanë hongërë kaftjallë, kanë nejt, kanë hongërë silë, një shkua kanë morë ngusën, një orë me ngusë e këtë kërshit në u dhe aty mërëna, kanë hongërë dorë, u dhe morë pashë në atër e mirë, te je i thiru njesën kulesh nusës, aja familja ngushtë, jo në thirë, tak. Ata atjertë u dhe morë në atër e mirë, fale me njështë një shkua, njesët të ordhë, silla e kanë hongërë kulesin e nusës, aty kanë hongërë bakshishtë e dikur shka pak. Pa pora diqka. U dha mortë për hajkët, në dha mortë për hajkët, edhe u di që u morë nusja. Sëd? Kur qeq? Se s'ka ku në e betu shpesën, se ja bu kush bukën. Asja dhe gruja, asja dhe vlovë, asja që hajtë atjet. Që atje hani gullash aty, asje dhe edhe që aty një sëkët falës edhe hajtë u dha morë paqë. A këtëre këtëre kanë gatu, edhe këtë kanë gatu bukën me gro. E kanë bo qërbën me kazonë aty zi e burrat. Me anë, me fjendën fje dhe e së në bukore dhe kanë bëhë dorsë në dorsë. Nësët, shko që aty ta gjulli gullash në kofe, njësër që aty ta leja një shirë me ujë, dash hen, dash pijen, dash bëhë qka dorsë. Jo, bje, jo, heqë, mos afirë, mos kohasë, dorsë, mos heqë, gjithë ditë ma kreqë. Shqiptari shtetë, ma gjupe, ëtë ka posë korë, anjeve, u gojtë në hoqë tuta, në hoqë dhe najë,
Na hangërdhesim, me vaznie, me kojshie, me fjëndën fje, me flisnie, me groje, me qike, me fjëndën fje, na ka hangërdhesi, Allah e bufta herë. Bufta është të morë në asjet njeve. Ishtu. Kud shkoj tjera shtete, shkoj një bin fejnë aty, unë ka 50 euro pantel të qkym. Të hangë të dreqit, të hangë të me bob e me nëmë. Dhe në pazot, ketë, kishë më që kaqë. O, të hangë të dreqit, o, qyqe. Oj, qyqe, ljopa, ljopi, ka bishën e mdo vetën këtu i ha dreqit, të cilët donë të lakë me vasip të hongë të dreqit, me bobë e me nëmë. Rëploni, rëplan pejk, tu shko në Amerike, kur të vje stacionin, nore zhrypa atë, edhe këtu, dhe po zikur në stanitë. Së po mërë kelkush, po së mërë kërkush, jo. Do të mi mojt vetën, mi rujt vetën, mi zhip, mi vesh vetën, mi mshirë gojnë, mos me furë qka, mos me posi kërë gjopë. Me kesh hallë kë gjurë në i. Se marrë se që për veshën fejnë në tëjnë, që është për dollin gjote. Më pusi me thonë të marrë të më e vetën. A i dhe marrë pe bobe dhe pe nëune, se dhe mu pe asje. Pe vlalbre pe. Kemi marrua. Heq, për do të mirë me mojtë vetën, me mojtë trupin tonë, veshën, mothën, fjallën, për një në jo. Mos me kesh holku me ty. Nese më më forë se adime që për bi fjalla. Me ditë që ka me vesh, me ditë që ka me full, me ditë ku me shkue, me ko për jetë, sëtë. Nuk e di, jo, nuk e di. Nuk e di, për që shtu, me thonë, për shëhë jeshillak, ja mirë, jo. Ka liri, është dojdore mirë, vesh po, moth po, kerre, shtruj, mlluj, televizora, telefona, po me mojt vetën që shorani. Veshëm matët, tap, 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 tap.